واغتسل وادع صدقا وامتثل روها تلك العروه عل حزنا يضمحل. إيه يا روحي برايوش من الجراح دكتور شبشت كراسميشي تبدي أدوة تبي شم برزنتم ma shumë se po i bojmë media të prezentim ati, edhe media ime kam bëjtë rama, shpak nuk për jep hapsir, po inshallah hozë, ndoj dit tjetër dhe t'japim hapsir edhe atje në shkumë. Por që sësi ajo që më kalem për shtypje, ishte një fotografi ditë vetë fundit që u silte në për Facebook, në lea për shtypje shumë se e këshin komentu shumë mirë. Nuk është Ronaldo as Messi, po është doktor Shevchenko. Ligerata të njëmbre, kërëllime të njëmbre që atë imonë, e gjithashtu kërëllime të tia, mësë shumë ti janë në për gazetat e përdiqme të fletë, kanë fillu mirë ti dëgjojnë ligerata dhe doktorit, inshallah, bohen në të zimë për ta. الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. فلندرت معظم الله تبارك وتعالى فتجفت ميرس تغنطين ذا بغاتين وتتسلت Allahu neve dhe juve në kanë dëruar e me to ftyra dhe zemra tonën e kanë drejtuar e mbi të gjitha në këtë islam a i Zot me dëshiren dhe vëllnetin e ti në ka vëzuar nuk ka dhën ti dhe një metë dhe begati që keni oju njerëz dhe zhdo kështjetër në këtë gjëfësi e që nuk është prej Allahu të më dëruar. Andaj nuk ka vend dhe hapsirë për të lavdruar, por ka vend dhe hapsirë Allahun për të falinderuar. Të barëke e vëtëala, e Allahu, që shka thonë pejgamberi sallallahu ta'ala aleyhi wa sallam, inë Allahë jërfa bi hadhe l-Quran e kuamën o jodarë akharin, më të vërtejti madhi Allah azzë dhe gjendë, Në këtë Koran dhe pëdhirë të këti Korani të njerëz blarë dhe të tjerë i hudë kështë. Të dëruar lëzër dhe motra mësë iman ju vëglëshë dhe vëglëshë ju hëgjëlarë këllimë kërësie kësaj gjamië në kryë me hoxën dhe udhëhecën e krejtë këti të bimit më rëkullushën hoxën dhe këllimën tonë në hatën kam derën gjithësëse që sëtë jemë besin e ju në veçantin një pasdite të veçant e cile e kështohet fjallës të mafët Allah të barëke o të ala për atërsyje edhe kër është ceko motivi kësaj mbramje kësaj pasdite kër më është bërftesa nuk kam kërësyje raspa për të ardhur dhe për të prezentuar e për të kaluar pak qaste me ju. Koha pëhecëm dhe mua vetëm me sinjalizuan se krejt e kemi në dispozicion gjysëm ore e nuk kemi ma shumë fare. Andaj, atë që a kam krejt dhe që a dua të them, është e pa mundu, të them për këta pak minuta, temën të cilën e ka propozuar hoxha dhe imami në hati ka të bejlidhi me Koranin e vlera e madhe e Koranit dhe të jetësuarit në përdiqmeri me librin e të madhe të Allah azzë u gjenë pasi që edhe pasditja i kushtohet Koranit dhe sa mire kër muslimani jo e të një pasdite për krej pasditet e jetës e ti dhe paraditet e i praditet e jetës e ti dhe krej ditet dhe qaset e jetës e ti ja kushtan Koranit
dhe jeton me Kur'an la ilaha illa Allah dhe vdes me Kur'an dhe ringjallet me Kur'an. Për të folur për Kur'an, e kush jemi ne që flasim për Kur'an, për librin e të madhe të Allah të baraka wa ta'ala. O lezuan ajetet e ëmbla nga lezuesit e mëhershëm, ajetet mërkullueshme madhështore, ndërtova inna hadha al-Qur'an yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ky Kur'an e udhëzon njerëzit në mbërsi në rrugë të drejtë. Ky Kur'an është i mbushur dhe është mbushur me vlera dhe është përndan gjithandej vlera në për troje tokat të Zotit madhit Allah të bareke o të ala. Dhe i përgëzën u i beshërë në muminin e ledhine i amelu në salihat e në lehum e gjërën kibira, dhe i përgëzën atë të cilët punojnë e ata e në mëslimën në këtë Kur'an, se për ta ka shpërblim të madhë, se puna me Kur'an ka do me thanje të madhë, se të jetuarit me Kur'an ka një mbëlsir të veçant, se tjetë njëri ju me Koran me fjallën e të madhe të Allah, të barëke o të alë dhe thë tjetëj, ashtë të që shkërkan i madhe Allah, azzë vë gjithë. Këtë Koran, të cilën e zbriti Allah i madhruar për me të që njerës të lumëtë, o ma anëzëll në alikë, Koran e li të shka në surët Taha, nuk ta kemi zbritur ty Koranën e Muhammed sallallahu aleyhi wa sallem, li të shka për me qeni mirë, për me qeni lumëtur. Me qeni lumëtur, Korani e bërë njeriu të lumëtur, por, a thu janë mësliman të lumëtur në këtë Korani. Me lejeni pak pikat shkurtra, duke mundu me vjedh kohën, andej dhe këndej, e me thonë të qka rrëthasajna që e kom dërmend, apo që e kom pasën dërmend të flasë. Duk e kujtu për këtë temë, e cila shumë rëndësishme, dhe është boshti kryesor i jetës e mëslimanëve. Pa tjetër se më ranë dërmen, e qyshma se më ranë dërmen, dhe kujtuva për gjendje në mëslimanëve të cilën i jemi duke përjetuar, duke shijuar në lejtë. Një hëgjëllarë të në flasim, po edhe gjëmatë të fletë, për Koranin dhe për blerat e Koranit. Por në gjendje aktuale e muslimanëve, sigur se sinjalizëm dhe qëka tjetër. Andaj, ku është realiteti e atyre fjallëve të mëdha, të madhe të Allah në realitetin tonë? Ku është madhështia e Koranit për jetin tonë? Ku janë musliman dhe ku është Koranit? Dhe pëse mështë jemi një ata të cilët edhe pëjlidzojmë të ajete koranore edhe hadithet shumë të pejgamberit sallallahu ta'ala alihi wa sallam. Po mëzë, Allahu pëthët dhe lekin kitabu la rejbe fi, ajo është Korani që në kanë të shëtë se është i bërhaq i Zotë. Hune lirë më të tëqim, u dhe zanë, i u dhe zanë njerëzit e dëvatë shumë, i u dhe zanë në gjdo ku të hari dhe të mirë. Po, afu janë të rëzuar, kajtë mëslimanë se në punë të hajrit, në punë të mira, nëse themi po atëherë gjithë këto belatë, mëdhatë, të quaj ashtu, të cilat i kanë përfshirë mëslimanë se në kataran të botës, deri të vrasjet dhe vlavrasjet me zveti dhe sprova dhe belatë të tjera, jetë në kuptu se nuk janë të rëzuar. Hodën një më të tëqin, o dhe zuës për të dëvatë shumë, por këtë rast nuk po përkurthet kuptimi a jetit me realitetin e mëslimën në nësatë. Andaj këmë dhe fëmë? Në tonë në lëzëmë Koranën dhe knaqim të lëzëmë Koranën, dhe një prej tri pikave kërësore për të cilat ka zbritur Koranën është edhe, e një të abbe dhe betila u e të hi, që ne adhërujmë Zotin me lëzimin e tina. Dhe kushdo që lëzëmë Koranën, i vogël apo i madh, në i knaqimin me te dhe adhurojmë Allahun dhe lezojmë namaz Kur'anin.
një prej tri motiveve kryesore, fundamenteve, arsyeve, bazave, thuaj si të dush, për të cilat ka zbritur Korani është që të adhorohet Zotin me të dhe muslimën të adhorojnë Zotin që 1400 vjet i madh i vogël, me Koran e adhorojnë Allahun, me Koran falen namaz. Në ndë të ijit për forcim dhe vërtetësim për pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam, së është pejgamberi Allahut, po që dërguar e Allahut, mrekulli për te, për dëshmuar se dërguar e Allahut, dhe dhe këte e ka krye dhe ka luj këtë rëkë. Dhe vazhdo në dhe kësaj dite, ta juaj, njëtin fuksion të kry, se është liber e Allahut i dërguar pejgamberit për të vërtetuar profetësinë ti. Por nëntre, që në interesën neve, është hidaje të hulit të kalin, odhëzimi, ndryqimi i këti Koranit për njerëzit dhe për gjennet. E sa për ndryqen Koranit, njerëzit dhe gjennet. Lej gjennet, se s'kem pun me ta, po kem pun me njerëzit. Dhe lej njerëzit krejt, se prap s'kem pun me ta, sepse është e pa mundur ne që vim hakësht dhe rrëth të gjithë njerëzve, por shtyre mëslimën me qërë. Dhe lej mëslimën të krejt botës, sepse prap jenë shumë, por mërë mëslimën të tonë, vëzërët dhe motra tona, të rejthit, të rajonit, të regionit tonë, me të cilët ne jetojmë për shdo ditë me ta, balafaqohëm i me ta, qohëm dhe mi me fjetë me ta, dhe kështu më ra. Sa i vëzën kjo Koran, ata njerëzit në rrugën e të madhët Allah, të barë e kjo vëtë. Ku janë njerëzit dhe ku është Koran? Apo Koranin i një amë dhe njerëzit i një amë? Qa dash pak pika shkurtra me shpejtu për këtë qështë, sepse thash, është e jashtë zakonisht e ndishme dhe dënë pak kohë për të elaboruar, për të të mëndohëm pika të shkurtra dhe me hapat të shpejt pa të artë e fundi i sajnë. Ky Koran me edukatën dhe tërbijen e ti i përfshin krejt porën dhe sistemet e jetës i njeri jutë. Ky Koran është interesuar dhe ka motiv të vetin që ta edukoj njerëjun si individ, ta edukoj njerëjun si antar familjes, po ta edukoj edhe familjen e tina, dhe ta edukoj edhe shoqërin. Ky Koran ka synim që të rregulloj raportet tua me Zotin tan dhe raportet tua me njerëzit rrafshëm horizontal. Andaj është i përgjithshëm e përfshin njeriu në kapë që jama, ndasht lartë raportet ti me qillën, ndasht poshtë raportet e ti me njerëzit në përgjithsi. Pra të arsujë Allah ka thënë, ma fërët ma fërët kitab e min shenjë. Ne nuk kemi lanë asë gjë pa definuar librën e Zotin se qëka i dohet dhe qëka ka nevoj njeriu për te. Kë Koran i përfshin të gjitha të parat të jesër së njeriu. E përfshin anën e besimit, e përfshin anën etikës, e përfshin anën e politikës, e përfshin anën e ekonomisë, e përfshin anën e edukimit, dhe drejtimet e tjera të jetës e njeriu i përfshin të tëna kjo Koran, por ku jemi ne prej tyre. Kjo Koran është i mesëm, dhe kjo pikë e vetë, në vete, e veçantë, po këdha e leke gjallë nga kumë umët e në vësata, umët i mesëm. Nuk ka ekstremizëm maksimal, asë ekstremizëm minimal, me të quat në gdijenës, në dinin Allahut të madhruar, pra ka një mesatare. Dhe kje mesatare është relative, pre vendën, kohës dhe rëthonave të cilat jetojnë njerëzën. Ky Koran është aktual, apo kuptimet e tia janë aktual, që kanë dhe të thëtë se, Koran e ka parasysh, dhe kësha pasë që vetëm këtë pikë nëse përfitojmë një dhe dalëm me mëse pësaj pikë në mjaftëm. Kë Koran ka parasysh, gjdo individ veç e veç, në gjdo kohë dhe në gjdo vend dhe në të gjitha rrëthanat në të cilat jetoj njëzë. E ka parasysh forcen dhe dëpsin e njëri, mundësit e ti dhe pamëndësit e ti. E ka parasysh krejt atë qka e ka njëri ju, në fëqim, në takatin, mundësin, kompetencat e veta, sa mund të bëjt? Për din të Allahot. Sa nuk mund të bëjt? Për din të Allahot. Pra, Allahu, të bare këho të ala me këtë Koran, e ka parasysh edhe gjendjen tonë në të cilën ne jetoj mësat. Sepse,
Edhe një besim Kur'anin që ka besuar sahabët e pejgamberit. Nuk themi se imani jonë është në nivel të imanit tyre. Por themi se besojmë se Kur'ani është libër i Zotit pa pikë dyshimi. Me na mbyt mua njerëzit, edhe kanë mbytur, kanë vrarë, kanë. Por nuk kanë mbyt Kur'anin. Edhe shokët e pejgamberit janë mbytur dhe janë vrarë se kanë mbyt Kur'anin. E tash pse Kur'ani ka ndikuar të ta, më shumë se tek ne është meselë tjetër. Por ata dhe ne Kur'anin e besojmë se libër i Zotit. Mirë, po që këtë Kur'an e ka parasysh gjendjen e tyre, dhe ka pas parasysh gjendjen e tyre, dhe ka parasysh gjendjen tonë të cilin jetojnë në lesat. Andaj, a mundemi një valë krejt Kur'anin tonë, librën e Zotit, nga fëndimi deri në fund, ta praktikojme, dhe në taj në të gjitha kushët dhe rrethanat të cilat jemi duke jetuar, përgjegja është të qartë, jo, Zotit dinësër, jemi të pa aftë në këtë kontest. Andaj, Kur'anin, na prashtatë të dhe njeve këtë zaman dhe këtë kohë, me dëpsin tonë, me likështin tonë, me pamundësit të tona për, ta, për të jetuar dhe të mishruar me krejt ajetet dhe hadithet dhe dispozitat e Kur'anit prej fillimit dhe i rëmëfon. Sepse ka dallim të besohet Kur'anin dhe ka dallim të implementohet Kur'anin. Ka dallim me besuar çdo ajet Kur'anit që është hak, dhe ka dalim a mund implementan atë, apo nuk mund implementan atë praktikë. Osh dalim e malë mësaj dhe me sasaj. E dini Allahot është i lehë, dhe kjo është pikë tjetër. E një sërohë së hullet, dini Allahot është i lehë, ju rridu Allahot bëku më ljusëre, o la ju rridu bëku më ljusëre. Kë Kur'an dhe për të si këtë din, i ka të rinë për në indi. E ka dijen, e pa dijen nuk ka kur gjumë. E ka punën me punu dhe tretën me mësu të tjetë. E në ilmu, u e lë amelu, u e të amu, o po e të alimu. Me mësuë, me njofë dinin Allah në të zërgjë, me njofë Koran, në mëslimat. E një prej pilave të mëdha, të cilat e kam goditur se të ymetin tonë dhe të pëtu me dalë, është se ymeti jonë nuk e njefë Koranën. Ymeti jonë nuk e njefë Koranën. Një Koranën e lexojmë. Edhe besojmë që i cekat dy pikat e para se është mërkulli e Zotit për të vërtëcuar profecinë i pejgamberit. Por, hidajet e linas, me ullëzu njerëzit, nuk jemi të këllëzuar me të sëndoj sepse me kënë njofu. Për të qenë ullëzuar me Koran sëndoj, dhe të me njofë Koran. Dhe jeve të me njofë Koran, për dohet me punu me Koran. Dhe dohet edhe me mësu të tjerë atë që e ponon dhe që e ke kuptua për që e ke mësu. Për atë arsye madhe Allah të bare këvë të alë, në ka qërtu, respektivisht, i ka qërtu atë të cilët e mësojnë, për nuk e praktikojnë, apo nuk i mësojnë të tjerë, ja e ledhina me nuk, lime të pëllu në mala të fëllun, këpërej në Allah i maktanën të pëllu, mala të fëllun, pëse ju muslimën, o ju njerëzë, pëse po thënë të tjerëve, bënë këtë dhe mëse bënë këtë, kurse ju nuk bënë atë. Pra e nuk e praktikat i Koran, edhe ju që e dini, e mira ata që se di, dhe sa janë ata që nuk e njofin Koranin se. E meti jo nështë, si kurse, këtë trup dhe këtë mishë, trupi me mishë dhe me ashtë, të cilët janë, u thonë me kësëvë me le idha me lehma, ka thonë Allah dhe kemi veshur, ashtin me mishë, dhe nuk tjekë, ashtin veshur. Ky ëmet duhet në vishën dhe duhet të mishrohet me Koran, të njizë, por nda, përderi sa është nda kjo ymet prej Koranit dhe kanë punuar të tjertë me nda neve prej Koranit, kemi arë nësët këtë gjendë ku jemë. Pretendojmë se jemë muslimon, por qarë muslimon. Pretendojmë se Koranin e kemë liber të Zotit shajtë, që kemë në shpirë dhe në gojë dhe në mendje dhe në praktikë, por realitetit të regon dryshe. Të regon dryshe, sepse në rajetet Koranore të cilat në urdhore për të mirë e në ndalojnë nga e keqja, dhe me rëgjendin tonë dhe realitetin tonë. Ne muslimënësët kemi arë në atë dërgjë, në atë shkallë, në atë nivellë, sa që një numëri, jo i vogën i muslimënëve, kur fillon një të reguët dispozitat e Koranit, të rifillimit dhe i reformë, dhe të kadarë, se që të përmamu shmenden, e që të kam rezerva, dërso që të se mëse heqë. A është muslimën, edhe në është a falët, edhe është a gjeran. Kështë realitet i muslimën. E Allah i madhruar, të barek e u tala ka thani, ja e hledhina, amenu së të gjibu, lillah, u lë rësullin, i dha të akum, lima ju hikum, o ju muslimat. Këtë thratë Allahum diqka,
dhe të rëpë i gamberi timi diqka, sallallahu aleyhi vesellem, istegjipu në shpejtësi për gjithyri, ftesës, urdhërët Allahu dhe të pejgamberi ti, sallallahu ta'ala aleyhi vesellem, po ne nuk i përgjigjemi, ne themi ka dalë, të qira pa mu shmene në herë, apo nuk pa mu shmene. Sa kemi nësët problem me lëmatin tonë, lemu me ata të cilët ende janë komunista, ata të cilët janë ateista dhe të tjirë, sa kemi problem me lëmatin tonë, me i binë se krej që ka është Kur'an, është hak dhe është nuri dhe është dri dhe është për ty dhe duhet ta besësh dhe duhet ta punësh. E pastaj sa mundesh me punu, sa s'mundesh, është me cilë tjetër, por çka ka Kur'an, është hak i Allahut te bareke ve teala. Dhe ka thonë Allah i madhruar te bareke ve teala, ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Nuk u zan. Nuk vjen shpreh për një musliman apo muslimane, kur Allahu apo pejgamberi i tij ka prur ndonjë urdhër, bën, s'bën, e ti ka thonë ka dalse, Zoti ka thotë bën, as bën, po çu ka thonë bëj çka du. Momentin që thonë bëj çka du, ka thonë Zoti, ka thonë pejgamberi, unë nuk po besoj se është e vërtetë, por unë bëj çka du, ka problem i madh. Sepse po ndon vetveten tonë pe Kur'anit, po e distancon, nuk po dën me jetu, dhe s'po pranon me jetu. Me Kur'an, se kur se mishi me ashtë, ku nuk përpranën me qenë bashkë në gjitur, por atëherë më a i trup është të gjëmë, e si mundet me levizë, edhe mëslimën se tjenë një pjesë e ty në të gjëmë, sepse e në distancuar dhe e nërguar prej Kur'an. Zatëm, Samir Allah i madhruar ka thonë, për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallem, se ka thonë a i me kuar, wa kala rësullu, ja rabbi in në kaumit të khadhu, hëdhe në Kur'an e me gjura, dhe ka thonë Rasulli sallallahu aleyhi vesellem, oj, zët, popullu jenë, e kanë larguar, e kanë lanë ma shmine, e kanë braktisur Kur'anin, edhe ne themi se do zët, popullu jurë, po edhe na, prisat e popullu tonë, e kemi larguar. Kush ma shumë, e kush ma pak, e kemi braktisur Kur'anin. Andaj, povim të në fund, të qemi të buar, të bimi i sotit, për të kujtuar fjallë të Allahu, dhe për ta festuar, apo përkujtuar, apo si tua shtuaj, këtë mbrëmje, këtë pasditje, këtë hatme të Kur'anit, këtyre tjenë moshave, është një prej rrugve dhe metodave me ngjallë Kur'anin, brenda, zemrave, dhe jetrave, dhe familjeve të muslimëve. Andaj, ditët e tila në të më dha, ju që kemë bua pun të madhe ne, sepse nuk ka bua pun të madhe ku me ditë sa filan hoqa, e cili ka mësu 20, 30, 50, 200 me këllicu bëra. Por me selja, sepse atë shumë jemi nërguar ne, atë shumë me kemi praktisu e libre në Zotët, sa që qdo hape cili bëhet për me nxalë Kur'anin, brenda i individve, fmive tonëve që në ti, është pun e madhe dhe shumë e madhe, e cila vlehet të përkrahet dhe vlehet të falindërohet, dhe vlehet të nëzitet dhe të stimulohet edhe ma shumë edhe të këgjallartë të tjirë. Sepse është një tullë e madhe, e rëndësishme, një tjego, se cilë e se vje tjego la tjetër, dhe tjetëra dhe bëhet një muri i fort. Është një shkak dhe sebep për me i lidhë këta femi, me librën e të madhët Allah, nga vitet e para të jetës e tyre. E pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam ka thonë hadith të vërtet, khajrukum men t'alleme l'Qur'ane wa allemehu maj mirë i jush, maj mirë qaj që mësën Kur'anin, po dhe amësën të tjerve, të tjerve, ilmun wa amelun, amësën dhe amësën të tjerve, amësën Kur'anin, e punën dhe amësën të tjerve Kur'anin, ajo është më i mirë. E pas taj ka thonë, a i bekuar sallallahu aleyhi wa sallam, e që kjo ka të bëjmë me këta qunat të fëmi, dhe ka të bëjmë prindrit e dyre, ka thonë a i bekuar, men kare el Kur'an wa ta'allem hua amin e bihi, ulbise jo me l'kijamet i tajën në nur. A i cili e ledzën Kur'anin e mësën atë dhe punën me te. A i cili e ledzën Kur'anin. E mësën atë, u amësën të tjërë, dhe punën me te ulbi se jo me në kiamet i ta gjenë minurin, kom ju hy, kom ju hu në kokë, apo kom ju vesh, ditën e kiametit një kurorë nga nur, nga drita, bau uhu më fle, bau i shëms, drita ti ta gje, atë saj kurorë është sikur se drita e djelët i këtë dënja, u a juksa u alidahë hulletani, لا
la je kumë bëhima dunja, po dhe prendrit e ati femiju, i cili ta shorit e bëbur dhe përpona me Koran, edhe atyre, edhe ata të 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 vishen me stoli të nurit dhe të drites në ditën e kiametit. Feje kulan bima kusina dhe prëndri thonë e apon me dit, pse ne onveshëm me këtë stoli të nurit dhe drites në ditën e kiametit, nuk bedim që kemi punu ndo një pun që meriton, sepse njeri ju t'i kujtohet çdo punë e mirë që ka bon këtë dynjo. Dhe, kur e mërë gjezan dhe shpërblimin ditën e kiametet dhe të po, që të e pas në përqite, që të e pas në përqite, që të e pas në përqite. Dhe që dhe gjënat njëtë në gjë, edhe gjënat njëtë në gjë, por ka se vape dhe shpërblime që i mërë, nuk i tim pse. Një për i tyne, kur femija i ti lutët mas tina, mas prindrit, a i ka vdeko i dhe o kalbë, por femiju lutët 10, 25, 16 vite, dhe në ditën e kiametit, shëf se vape, sa kodrat dhe malet, dhe qita dhe shtëpejdi, por që atu se vape nuk pejdi, e i thuhet nuk pejdi, por a ke harruar se ke lanë e vladin e harit të shtu pas teje? A, prej tina kje. Pra një prej formave që nuk pëjtin apo shkoqeve nuk pëjtin se vapet ka i ka marrë, pse i erdi kësh problem ka që i malë, i thuhet ati në ditën e kiametit dhe ju kalu, bi ahdhi u ele dikuma el Kur'an, për faktin se prind fëmijt e juve dyve kanë mësu Kur'anin dhe kanë punuar me Kur'an dhe kanë jetuar me Kur'an dhe o kanë mësuar atyre të tjerë dhe Kur'an. Pra myshde, oj një prind që keni mësuar këta femi, Kur'an, Allahu a mundësoft me ju vesh, me tesha të nurë dhe të dritës në ditën e kiametit, në mes të ditë të ditës i kiametit, i Arabel Alemin. Ka ardhur në një gjurë, e thërë, se Allahu i madhruar, dëmë me i dënua rëpë të ti në tokë, në qurë dënim, por për hatër se i shëfë femi duke lezuar dhe mësuar Kur'an, e pëzullan Allahu i madhruar, dënimin nga atarëm, nga ajo pjesa saj toke, pra është për bereqetit më të madhë, për bereqetit më të madhë në tokë të Allahut, që ngrih bereqetin e Zotit, dhe e pëzullan dënimin Allahut, me lirë fëmijët me Koran, e me mësuve fëmijët Koran, se a shofin hajrin, edhe ata të cilët janë zhytur në gjënahë dhe në kate. Me mësu fëmijën me Koran, e me që fëmijët në gjami, dhe me thonë me lidhë me Koran nga dita e parë, ende pa i dalë thejtë mirë, ende pa u rritë fëmija dhe pa u pjekur me lidhë me Koran. Ajmo në psikologjin e ti, në zemrën e ti, në shpirtin e ti, edhe në gjakën e ti, edhe në mishin e ti, a i mishrohet me Koran. Dhe ajmo rritët, por nuk një hibër tjetër qaj pas Koranit. Ajmo mësën dhe studion qëmas, por kur për jetë, nuk pranëm që tjetën dhe një liber tjetër kushtetur dhe jirë dhe dëstur për te për pas Koranit të madhruar. A i kur për jirë nuk me pranu që të ngritët fjale të dikujt mbi fjale në Koranit, sepse është mishruar me Koran nga dita që ka lindur, nga ditët e para që ka dalur në dynja. Andaj, mësimi i fëmijëve të Koranit nuk është thjesht vetëm me mësu me lezu Koran fëmiju, vetëm me ditë me lezu Koran dhe bëhatme, por është më shumë se sa kaq me lidh fëmijun me Koran dhe me thonë dhe Zot, ta dërzova ty këte dhe ti ma ke falë mu, por rupa ta dërzoj ty me që e fjallën të ndën vend, e me jetua me fjallën të ndën, dhe onë e kreqa shpresoj shpërblimin tënë, në ditën i kiametit e Zotë jam, Allahu u bëhë për atyre, ja Rabel Alimin, që marrë shpërblimin e merituar, nga i madhi Allah, për hatër të fëmijëve të tyre që i kanë, ja Rabel, e u arruajt Allahu këta e vlatë, dhe këta fëmijë nga çdo lig, dhe çdo kje që ja Rabel Alimin, Allahu, i bërë ta me qenë të lumëtur bashkë me juve, sa tje në këtë dynja, o amunësër këtyre dhe juve, fundin me fjallën La ilaha illallah, Allahum dërof, e ju bëkof, e tonën gjenet të qof, edhe njërë falim njërë, kërësi e ndëruar dhe organizator dhe këllik dhe hëgjëlar dhe vëllëzët dhe motra për sabërën dhe durimin e ju për kohën të cilin ne keni kushtuar të gjithë neve e keni ndarë për neve, Allah të qoftë i knaqë me juve dhe me neve e ju shpërbleft, e ju ndëruar, e ju bekoft, e ju shërof Vëllahu halem, Zotë edhe më së miri, wassalamu alikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.